flas Koresh, për vendimet e gjykatës kushtetuese që përket çështjes xhaçkës. Po, po, më thuaj Flogjer. Jo, ndjes, ndjes. Jo, un pajtohem me faktin që ajo që po bën ti Darsula dhe pak tjerë është e drejtë, legjitime, e drejta juaj absolutisht ta bëni ashtu siç po e bëni, e kështu me radhë për komisionet. Fjala vjen. Pavarësisht se duhet bëjmë dakord bashkë, besoj ti ke parë, ke lexuar, nuk ka as një vend demokratik që ka këtë ligj për komisionet e timore si në Shqipëri. Është duplikim i çmendur i organeve drejtësisë, po për te i kësaj, ju jeni në drejtën tuaj. Ajo që unë nuk kuptoj është si një deputet i Republikës Shqipërisë, i cili e mbështet çdo hall këtë gjyqësorit në Shqipëri, thotë që nga që gjykata kushtetuese ka lënë 6 muaj atë Tolta Xhaçkës atje, unë nuk po çoj as tjetrën këtu. Po dërgoje ti. Ju me kemi. Domethënë, e kemi kërkuar, kemi kërkuar në Tolta Xhaçkës kam fjalën. Dakor, pra dakor, dhe ka dhe gjë, ka dhe gjë tjetër, miku im. Unë e di që ti dhe pak të tjerë jeni aty dhe e keni të pastër atë që thoni. A e di pse? Ka vetëm një argument që më bind ti mua pse ti e ke je në hesapin tënd aty dhe nuk je. Logjë vetëm diçka për të sqaruar. Ata pak të tjerë janë të grupimit Zotit Bardhi? Po po, aty te grupimi i Zotit Bardhi për shembull ke edhe Dash Sulën. Po marr vetëm një rast. Zoti Sula, një lloj si Koreshi, është nga ata deputet të cilët e mbështesin pa e kujvok drejtsinë e re të bëj punën e saj. Dhe që të jemi qartë, nëse do ishin këta në sjetullën e Sali Berishës, nuk do i linte ta thonin atë fjalë, që të jemi qartë herë, sa për dieni. Nuk të lë doktori që ti të mbështesësh spakun dhe kur je ushtari i tij. Por ka një gjë, pa dashje, duke bërë atë lloj narrative, atë lloj sjellje, dhe duke u bashkuar edhe i thati bashkë me të njomin, digjen gjithë. Pra në momentin që luftës betejës së Koreshit dhe të Sulës, ju bashkohet dhe flamuri që shkon për luftën e Saliut dhe Targitës dhe të Jamarbrit, aty e mori therrauratën.